Vucici prej kur është në pushtet, qasin e tij dhe ka pas. Gjithmonë ka qenë vajtus. Kurdo që është një ngushtuar, përkundra zonë kur e shoh presidentin e Serbisë tu vajtu para medjave, unë e shoh shumë më të rrezikshme. Domethënë ai kur vajton, ai domethënë e ka qëllimin shumë më rrezik këtu ato pse s'duhet. Po jo, nuk është çështje, nuk është çështje rreziku. Unë prapë mendoj që perëndimi nuk e ka qëllimin që Serbinë me vendos me çit në pozicion që vendos sanksione kundër Rusisë. Nuk e shoh shumë shumë rrezimet e skenës politike të Kosovë kanë kushtuar Kosovës ai përkëd dialogut me Serbinë. Përndryshe, këtu do të thënë do të kishim unitet politik për Ballkan Serbis. Këtu doshta më dal se edhe tema ishte ajo. Edhe në kohën kur zoti Kurti ishte në opozit, edhe tani kur zoti Kurti është kryeminist. Po tash çështë do të thonë. Unë jam i bindur që Kosova do të ishte në pozicion shumë më të favorshëm për Ballkan Serbis, sikur ka qenë vjen. Unifikimi i faktorit politik vjen, Kosova ne ka nxjerr më mirë. Po, duke marrë parasysh që Kurti s'ka qenë opozit, nuk ka qenë bashkëpunues me partinë pushtet. Për çështje dialogut e ka kundërshtuar çdo marrëveshje që ka me kuptom se nuk kur e quajtë të rrezikshëm, nuk preferoj me quajtë të rrezikshëm Vucicin. Problemi është tëna që nuk po bëhemi bashkë. Nuk e kuptoj se quajtë të rrezikshëm. Kashi ton, po kur atë është se ti tu vajtu nuk shoh diçka që e mirë të ndodh për neve. Unë të paktën kështu nuk e kam pa që sa vjet që e përcjelli. Po prapë mund kthyte çështja e unitetit, që është shumë e rëndësishme. Domethënë, i kam pa që partitë opozitore, matë moja me LDK dhe PDK, kanë nga buqës kanë shku. Për shkak se edhe pse, në kalumen, në atë kohë lideri opozitës Kurti, nuk i ka shku në takime, i ka refuzu, i ka kundërshtu këtë marveshje që jena rritë, gjithë shka ka bo, unë menoj që në momentin që po flasim, kur marveshja është çështje emergjente, Kosova me arrit me Serbinë për shkak situatës në Ukrainë. Prandaj mendoj që duhet mu harru kret ato që ka ndodhur që 20 vjet, edhe kret partitë politike që janë përfaqësuar në kuvend duhet të jenë unike në çështjen e dialogut.